Nuk e merrni dot me ment, ja pas cilit ushqim është i fiksuar Vladimir Putin. Vladimir Putin ka një pasion të madh sa i përket ushqimit. Presidenti i Rusisë është i fiksuar pas akullores, një ushqim që e gjen pothuajse në çdo vak të tij. Rusia nga kuzhina, një libër për historinë gastronomike të vendit tregon se në të gjitha ëmbëlsirat që mbërin në tryezën e Putinit ka të paktën një lugë akullore. Në të njëjtën libër tregohet momenti në të cilin Vladimir Putin i shërbeu presidentit të Bielorusisë Aleksandr Lukashenko. Ato ditë ata gatuan sallat ku ngulli me domate dhe djath, fileto kalamari dhe pure karotash, su bizele dhe quinoa. Për pjatën kryesore, Putin zgjodhi një fileto oviçi të bardhë me presh të pjekur dhe për ëmbëlsirë shërbeu mandarin me tort me lule shtrydhe. Ndërkohë, tre vite më parë pas takimit zyrtar dhe vizitës në panairin aviacionit, Vladimir Putin vendosi të qiras me akullore homologun turk Recep Tayyip Erdogan. Gjyshi i presidentit rus, Spiridon Putin, ishte guzhinjer dhe mendohet se gatuante për Leninin dhe Stalinin. Në një dokumentar televiziv në vitin 2018, Putin tha se gjyshi i tij punoi në institucione të rëndësishme në Shën Petersburg, si restorant i hotelit të famshëm Astoria ndër të tjera. Pavarësisht të informacionit, nuk ka asnjë dëshmi se pararsi i presidentit ka gatuar për këtë lider. Spiridon kishte gatuar gjithë jetën në sanatoriume, ndër të cilat spikat sanatoriumi për antarët e partisë, por për tek saj nuk ka të thona. Megjithatë, ai përdori historinë e gjyshit të tij për të tërhequr vëmendjen para zgjedhjeve.